E rëndë, 28 vjeçari vret familjen e vëllait dhe mes tyre dhe dy nipër të mitur dhe më pas veten në Itali. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në Itali ku një 48 vjeçar ka vrarë familjen e vëllait mes të cilëve dy djem të mitur dhe më pas edhe veten. Mediat vendase bëjnë me dije se ngjarja ka ndodhur në zonën e Agrigento në Sicili, ku një 48 vjeçar ka vrarë 4 antarë të familjes së vëllait të tij dhe dy djemt të moshës 11 e 15 vjeç. Autori kësaj ngjarje është Angelo Tardino, 48 vjeç, I cili fillimisht tentoi që ta rratisej, por më pas në një komunikim me karabinierët për të vedorzuar, ai është vetvrar në një rrugë jo shumë larg vendit të masakrës. Vetvrasja ndodhi teksa ai po fliste në telefon me karabinierët. Ndërkohë paraprakisht dyshohet se krimi ka ndodhur për një konflikt pronash që vëllezërit kishin mes tyre. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton në YouTube Jeto Shëndetshëm.